Po, Shqiqa, më falni pse u ndërhi pak, po. por edhe unë jam një nga ata që Për këta jemi këtu, a jap mendimin tënd, na thuaj të lutem, po kur atë duhet i paguaj shpenzimet e dasmës? kom harxhu mjaft para si budalla. Mhm. 3 djembi kom martu se për fat keq unë nuk kom vajzë. Dhe tani kur unë do mbaj ndonjë qëndrim, dikushi do të më keq kuptoj, thot po more, thot flet kështu pse nuk ka vajzë vet. Kupton? Po. Ma e para në kulturën tonë ka shumë probleme sidomos të martesat. Po. Përpara ju kanë qenë me mësit apo shqeqir fati tani spakti kjo, si të them, kjo epidemi është largu. I ke martu 3 djem, a i ke martu me dasëm, as i ke martu me dasëm, sa ke shpenzu edhe për çka e thatë fjalën fillim, kam shpenzu aq shumë. Hajde na thuaj. Që është një fatkeqësi, një bodallaki e tepërt është. Po? Kom harxhu para, po nesër. Tani ma mirë po i përmbahem temës tuaj, ja? Po. Shiqa, njerëzit duhet të martohen vetë. Ndash djali, ndash vajza, kur të arrijë moshën e vetë, pjekurinë e vetë, dhe kur e shef se ka nevojë për të martua, ato martohen, vetë martohen. Kështu duhet, jo prindërit. Po tani ne, gjithmonë baba, jo baba i vajzës, por baba i djalit. Po. Unë edhe me këtë nuk pajtohem. Nuk pajtohem, është e padrejtë. Është e padrejtë. Po tani pak më para njëna nga të vajzat e ju ati Pa? tha se po ti merr nuse, probe edhe ai merr djalin. Ti e merr vajzën, a tjetri ta merr djalin. Janë të barabartë. Pa? Janë të barabartë. Shpenzimet duhet të jenë me një farë mënyre të barabarta, po sipas mundësisë të ne, kush është më i fortë, Ta ai e zadorën ban ma shumë, po. dasmë. Dhe Por, i ke martu 3 djemt. Ke shpenzu shumë dasmë atyra, apo s'ke pa fare dasmë? Jo, unë që ato 3 djembi kom pas, 2 darsma kom ba, se 2 i kom martu me një herë. Shumë mirë. Po, një 100 kusur mi janë harxhu. A je pishman? Po. Mirë po, tani unë e them, mirë po kur ta mendojsh se ti të dhash zoti fëmijë, e të martosh edhe ti 2 djeme, 2 vajza, është gëzimi shumë i madh. Po. Edhe parat i kije i harxhon. Por nuk është në rregull, nuk është. Shumë tepër harxhon. E sidomos ne nga tetova. Me altan, ka gosivari e mbulojnë nusen, krejt altan e bëjnë. Krejt altan. Është e teprume.